Po, para tekstit. Andrea. Ë? Duket se është Andrea. S'jam e sigurt. Andrea se vin kështu me kostume. E, edhe mu më duket Andrea. Me familje më duket për besë. A ta shohim me radhë? Po, më shife. Se janë po, jo, po, jo. Hajde njero, ti. Po, Andrea. Ha, Andrea. Andrea, Andrea, ço, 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 Andrea. Ço! Ta shef që ishe keq, ja. Ta shi dhe Se, kjo ishte një mesazh, mbledhe veten. Ja, me gocat, me gocat. Po, ti me gocat. Po, ishte më madh. As i lajmë të një. Ti me gocat, ja, Andrea. Hajde këtu. Si lajmë. Far away. Hajde more, hec, hedreq. Hec. Shako, a ka naj gja? Ule! Ti me gocën. Shumë larg. Pasa. Ule! Të lanë me dashje. Pa tizë. Po mos e shih fare, le të vije por vetë. Shumë mirë pa tizë, po them hete. Na e kem tonën, edhe pse neve s'na ka harë s'ka ditë. Djali. Tabi, tabi. Niqët. A zemra. Daja! Të gjithë jemi... Kthej mor, kthej mor. Ua, më është bërë mishi kokën. Kjo është puna e ndjesisë. Të gjithë jemi mirë, pa merak, të presim me fitore të E dua kam të gjumë që kena bërë, e i pjatë. Mashallah. Bravo! Fabrizio, Brian, ju dua shumë për Zotin, se keni idenë se sa nuk e di. Ky është apo ky? Ky është Brian, ky është Fabrizio. Shpirt! Janë Shim këtë tullumin këtu. Ana, faleminderit ama, e di që Nga dhe betoksit. Fabrizio, Brian, ju dua shumë Ana, e di që ju e di që jam në një situatë shumë të ashtu, po do ta kaloj. Bëj një foto. Ja u premtoj që do ta kaloj për Hajde, Zotin. Daja! Jam shumë kështu. Jam shumë As vetë se disha jo. Fabrizio të dua Daja. Brian, Zoti ma. O, shpirt. Ana, faleminderit shpirti. E di zemra që Zaro detoksit. me ta rro detoksa. Bravo! Faleminderit. Detoksir, detoksir. Ai i vogli ta kalon, është më i bukur. Bravo. Bravo. Bravo! Hajde shtash. Shako, a ka naj gja? Çka stri? Without. Without hipokrizi. Po jo. Andrea, s'ka ti, Andrea. Andrea. Ajta, be. A, falësh mua këtë Të shumë e madhe. Është shpirtat e mi, ha. Është zemrat e mi. Okej, ma? Ana, ma shiko Fabrizion, ma ki kujdes. Edhe Brian, i dua shumë. Për Zotin, janë emocione që nuk i përballon dot ndonjëherë, të përfshihesh, e humbet ndonjëherë, por nuk do ta harroj qëllimin. Do mundohem ta kaloj. Ju e dini që çdo hall e kam kaluar me pozitivitet, po. Për të qenë është e vështirë, po do ta kalojmë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Brian me Daja, Daja me Brian me Fabrizio. Daja, Daja. Daja. Daja me Brian. Jo, da, me Fabrizio. Bënja me dorë Andrea, se tu ka kthy knej. Tu ka kthy knej ajo. Jeti po film. Është Daja. Kjo ishte të kallzon se mos tani se A e more vesh ata, na? A e more vesh, Andrej. Se po të ngojmë, më. Që e puta unë për gecën. Qanë shumë shumë. Ti tash kena dora. Kjo e di ju. Unë e di edhe kemi folë edhe kanë dëgjuar. Jemi shumë mirë, tha, mos u bëj merak. Se çfarë të merake, kishte e kom hallin si janë. Se si për muhabetet që folëm, kështu që boll tash. Shako, a ka naj gja? Ha, bra zërë. Si ma bësh mu bjerë vete. Po më pastaj morë vesh atë ti. Unë e rrash tash ti. Bjerë njëri, ngreu tjetri. Bjerë Po njëri. vret më shumë se ajo që kam lojtari i dobët, se findona. Do do në mbete. Kanë harruar tash ka dalë ky me mua, jo ti me mua. Jo. E kanë gatruar ndej. E ka gatruar tha, e mos ka shkuar Andrea. Motra ka qenë një, kur ja kam thënë për herë të parë, se me ata flas shumë. Edhe kam thënë, më ka ardhë ftesa për te ferma. Po kam hallin se kam vllajin, do të thënë që ai është shumë kështu, jo po ça do bësh atje, jo po do komenton, jo po ande, e kam shumë fanatik. Edhe me ata flas unë, tha, ec atje se e di që që ku ka fillu, ka qenë ëndrra jote dhe sinqerisht. Dhe ndonjëherë më është mbledhur dhe them që unë për kaq 50 ditë sa kam qenë këtu, unë ja kam marrë fermës të gjitha, të gjitha gjërat. Jo, mos I kam shiu deri në kockë, e kam bërë ato që di, asgjë më shumë nga çka kam bërë jashtë, s'kam bërë këtu. Bravo! Ha? Po një për ne dyve ti. Jo, unë kam, jam, kam qenë në një presion të madh. Me dashje, me dashje. Mos e bëj Po me atë. dashje. Që Sa i je. Jo, kam qenë në një presion të madh, sinqerisht, jo më pak para prime, 2-3 orë para prime ta thash. Shiko, Pak, a se doni jam- kafe? Jam shumë i ngarkuar dhe du Kafe, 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 Riku, kafe? No, no. Eser, kafe? Anduel? Kafe? Ana po jam Nena. Andrea? Ku çe hana sa. Nena, kafe. Me detox sa le ti po. A do vot. Po, po, Unë jo. Po! Unë du me karton. A, e mur, e në ti angre në Rroba shpejt. Sa kafe du? 4, 3, nuk sa janë. Po bëj, bëj katër, e vlla me karton, mos lajmen kot. Ti me zdish ta bësh. O, Randi, bëj në karton, Ti me zdish ta bësh. mos lajmen. 3 4 bëj, 4, se i pi. Vite do i thot. Jo, jo, unë e vete bëj. Big Mama pi tjetër. O, Anduel, do kafe? Unë Jo. Ester, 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 do Jo, kafe? tha, jo, tha. Jo. Atëherë është dy qeta, vlla, unë dhe Big Basta. Shumë e bukur dhe unë kam rritën e gjithë botës. Andrea! O Andrea, të nxjerr pak për mo. Këtë qumështin që e keni zi ça ta bëjni? E di yllë. Kur është di? Unë e them pa, pa vetëdije. Që të më bo? Po zi qumështin ça të bëhet? Kos, kos. E them pa vetëdije. A duhet jetë i nxehtë? Po. A është sa e duron gishti? Drita, Ndrysha në universitet. Ama kos nuk i më plastika me ndonë. Se dim që je ti. O Andrea, Atë kosin që është e ka i Edhe pak, se duron po po e hedh te kjo. Lidhe natën dhe bëhet salcë kosi, se gjizën ta bëjmë pastaj. Duhet me nejt gjizën, se duhet me dalë hirra i gjithë. Unë që ta thas, me qitë natë dhe me lidh atje, a? Kosi që ke zënë mram. Po. Okej? Merre natën, hidhe në natë, lidhe e lëre se ajo bëhet salcë kosi. Gjiza është ajo që kemi zier dje. Duhet me lërë me dalë hirra nalt edhe e bëhet gjizë. Se gjiza dhe salca kosi janë dy të ndryshme. Salca kosi është si majonezë kështu, gjiza është si djathi të rrëmut. Okej. Tash me hy politikës, kur tash. Po, po. Që që kafe shumë. Çka ka? Pritëm prezanta e punër. Po leta këtu. Di kaf? Po më mëqes. Decaf coffee? Më fal. Po largoj. Pa bë, do të pish pak. No, fini. Ke brakti. Finiset komedi. Erdhi njëra rozmarin. Anduel, Ha, brazil. na, Ah, si erdhi deri këtu. Theu. e. Çfarë bëj? Anduel. Ha. Ja s'u du muj. Ha pije. Për besën të pi kështu, nuk e du, jo, grazie. Si të plan Nuk e du me ti. Brian. Faleminderit se shkaj menja. Brian. Brian është i vogli. A më se s'ka gjë normal. Ja, më se janë. Brian ishte ai i vogli. Shumë i mirë dek, shumë. A di si ka sy bëj qiell. Video tu thot? Rus. Big Basta jo thot është doja. Po ti me këto foto që ke këto kostumin kështu me atë çantën, e kam vënë re që keni, keni mbledhur gjithë kështu, jeni mbledhur gjithë. Para se të vije? Jo, ë, jo, jo. Jo, po e kam modifiku. E po, e kishin modifiku. Po. E pse s'ma kanë çoku ka bërë një vjeç foton. Po, nëse atë e kanë. Ah, është modifikuar. Po. Ndova mos keni qenë përpara se. Unë e ka pasur ishte Jo, isha unë në janar, kam qenë kam bërë foto me ta se mbushin një vjeç ë, djalë, se gati të hash çuni, pra po ma ndjell gojën. Kur dalësh për besë, ka besë benaqe, e ke, e ke të punë. E bon. I çun do e bosh ti kur dalësh. Gjigji. Ke punë, më përgatit Mos dasmë. bën trinjak. Dhe Brian, Oh, e, thank you. E kam racën për binjakë, ngja. Gjyshja me gjyshja. Spilled it. 6 herë, 6000 për herë. Tre, jo, jo. Tre nga dy, more. Kështu kanë qenë, ka bërë 17 kalamaj. 17 kalamaj. Më gjen Tre një kandet e Ja ka tre kalu tjerë. dost. Do. Me ditin Federica ajo shkreta vdiq dhe e 54, 5 vjeç, e. Po me dhe mos ka. Vetëm me kalamaj. I të mo 35000. Ule, të lu, ule pak atë që mos vinë mizat, mos futen brenda. Kot kot kot. Kot më kot. Si më s'pas ka shiq pa Pa sheqer. pa tre dore. Mami. Pa sa pa. Ja ku e ke sheqerin, ja, këtu. Ja më pa tre dore gjithë. Po. Plot. Forta. Double tre dore. Double. Double. Jo më mirë kur dorë.